Shqipëria barazon 0-0 me Serbinë në një ndeshje që mund dhe duhej ta kishte fituar. Një 90 minutash ku ekipi i Shqipërisë luajti më mirë se kundërshtari, ndërsa një penallti e humbur në fund të pjesës së parë mund të kishte vendosur edhe fatet e këtij takimi. Shqipëria nisi ndeshjen me informacion ndryshe nga takimet e tjera, ndërsa 25 minutat e para të saj janë të qeta nga të dyja skuadrat. Është mitaj për Shqipërinë që rrezikon i pari, ndërsa skuadra serbe luan më shumë me krosimet në zonë, duke kërkuar të shfrytëzojë edhe 7 lartësinë e lojtarëve të vet. Fundi i pjesës së parë sjell edhe momentin më të rëndësishëm të ndeshjes. Hysaj fiton një penallti, por sulmuesi Manaj nuk shënon dot, teksa pret portieri i Serbisë. Mbyllet në shifra të 0-0 pjesa e parë, ndërkohë që në pjesën e dytë ka edhe ndërhyrje në formacion me ndryshimet e bëra nga të dy trajnerët. Bajrami për Shqipërinë ka rastin më të mirë për të shënuar pas një asist të Dakut, ndërkohë që portieri Strakosha shpëton skuadrën nga një gjuajtje Mitrovic me kokë, ndoshta edhe rasti i vetëm i rrezikshëm i Serbisë në këtë takim. Mbyllet 0-0 me keqardhjen se Shqipëria meritonte fitoren duke parë lojën e zhvilluar. Ekipi ynë kombëtar ngjitet tashmë në kuotën e 4 pikëve në vend të dytë në grup, ndërsa ndeshjen e radhës e luan të martën në datë 10 qershor në transfert ndaj Letonisë, ndeshje këto të vlefshme për eliminatorët e kampionatit botror 2026.